Lia, për punët e mia erdha sot. Çfarë do të çfarë të themi? Kjo kjo që ndodhi është tragjedi. Janë të tëra. Qeveria do të marrë masat, t'i shikojë këto. Kishte ngrirë ujësjellësit? Po, Uji ka ngrirë. Kjo nuk është nga ajo, kjo është nga nga plehrat që na vijnë ne nga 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 sipër. Erdhi uji, i solli këtu. Qeveria do të marrë masat t'i kontrollojë të tëra gjërat çfarë vijnë në nëpër lumenj. Kjo është. Person ta fsheh vetë, ta fsheh vetë. Po bënin këta dy persona? Këta dy persona po gërmonin për shkrirë ujit. E mua në shtëpi më ka ngrirë uji. Do vete unë nesër të shaj kanalin tash. Se e mua më ka ngrirë, erdha nga Italia. Po, erdha nga Italia, se edhe mua më ka ngrirë tubat e shtëpisë time. Si rasti këtij, mund të vdes unë nesër aty. Kështu është. Të kemi Po ka ka granata që sjell lumi. Lumi, lumi e ka sjell, se aty nuk shikoj çfarë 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 trasi është. Një person ta fshehë të rrëmojë aty si ka më drejtësi. Një person ta fshehë të rrëmojë ka sjell aty Sa është e mundur të ta fshehë të rrëmojë? Janë granata të 97-ës? Po të të kujt janë? Ti ka marrë lumi ka qëlloi të ai. Se këtu ka qenë qëlloi aty, rrëmoi plasi. Ai donte të nxirrte tubin për ta shkrirë. Tubin për të shkrirë ujit. Kishte një tenxhere me ujë të nxehtë për të shkrirë ujit. Kjo i kaq ishte. Pastaj e morëm e shpumë në spitalet. U dëmtuan shumë? Shumë. Ai i vogli shumë është. Ky dajua çik më mirë është, se llafos mirë, nuk ka aq plagë të bëra. Ky ka shumë. Shumë plagë të bëra. Zoti e shpëtoftë.